Mesinë rastin e drogës. Ajo që mua më shqetson më shumë se sa kontrolin që policia ka bërë tek automjetet. Ndërkohë që ata mund t'i ndiqnin duke i pasur për të parë ku do shkonin, kush do t'i merrte dhe me drogën. U ndalua bananet në port pra, dhe nuk u prit. Pra, Klodiana, dhe më thënë këtu jemi të ki njëti problemi madhë. E tha sot, e tha dhe... Që në një hak të caktuar, këputë të zingjiri që në le ne diskutojmë, dhe më thënë të rajmë ujnë Havan tani, edhe në të ardhmen, sepse këputë të zingjiri pikërisht në finale. Po. Ishte kjo histori dhe për drogën, për atë... Edhe Zoti Pasha i dha i do të zinxhirit që të kputet. S'kishte ashtu sepse e kuptoi ata që do të thosh, po kishte pas një ndikim ajo do të kishin ndaluar atje. Ka prokurori ku vën, ti vën pranga ta çon brenda. Lorenc. Po, mund ta lexosh edhe si shprehje që i dha i dorë dhe e mos besimit shumë të madh që ekziston në Shqipëri. Me qenë se bëre një pyetje, pyetja pse policia, pse policia? Policia në momentin që ka konstatuar para, do të ishte e udhës dhe do të ishte në një vend normal. Se në këtë vendit tonë të lutem, në momentin që policia kishte që ndatë 20 informacione. Informacioni, po duhet të konstatonte fizikisht, në momentin që ka konstatuar fizikisht. Po konstatonte me skanerat. Do duhet, të lutem, jo nuk konstatohet në rastin konkret me skanerin, sepse është shumë e vështirë. Në momentin që ka konstatuar para, do duhet të ishte bërë mbyllja e automjetit, të ishte certifikuar e pastër dhe të bëjë urdhër për dorëzimin e kontrolluar. Çka do thotë? Unë mendoj që segmentet policisë së shtetit ishin të interesuar të nxirin lajmin në publik, sepse lajmi ka dalë vetëm 2 orë pasi është bërë konstatimi parave. Sepse dhe në rastin e trailerit, nëse ju kujtohet në rastin e drogës, policia e shtetit e konstatoi drogën në port, pasi bëri shpimin në të kontenjerit, e la të shkonte në Maminas dhe më pas bëri ndërhyrjen. E njëra gjë mund të bëhet edhe në rastin konkret. Mund të zhdoganoheshin automjetet dhe më pas të ndiqen me metoda speciale. Kur prokurori po, dhe në i Durrësit shkuan në momentin pa parë kush do shkonte ta merrte drogën. Sigurisht, por e kishin konstatuar në portin e Durrësit. Po më thonë rrethonin në magazinën dhe ta merrnin. E kuptoj, dhe policia është në gjë, çfarë raporti ka pasur policia me deklarimin e Bashës Tenk? Vendi ka mundsi. Në çfarë kuptimi? Pra në kuptimin ajo që deklaroi Basha mund të krijonte probleme për operacionin?